yeah. Këshyre zemra që shëndonë dy pjesë barabarta. U daldisën krejt që po din një shkam jam ojta. Unë jam halë pozitat pala këmushme 055 gjushme 055 më gjushme. Unë e di që dënë po dënë po dënë e mu. Ama unë nuk po du se zemra u tranu. Unë e këshyri në kujdes në stilin e veçan. Që ty më smet të du e këshyri tjetrin kan. Gjusa zemrës tem është në zonë me emrin tan. Një dëshira u plecu na që kam diqka me thonë. Ne kam zemrën e gjonë. Ne kam për dy nuk bane. Veç ty mund është përplecu e nëse bon a bine gjonë. 055 zemrës ty të dënë. 055 zemrës ty të takën. 055 zemrës shtë dënë. 055 zemrës tjera kanë. 055 zemrës ty të dënë. 055 zemrës ty të takën. 055 zemrës shtë dënë. 055 zemrë tjera kanë. Zemra folëm vetë thojmë mos e vetë kërkonin. Unë e di këto po zemra e me përbonomin. Dok nasi mu koni pitë faktikisht unë jo. Së muna me nëllë vete nuk po muna me thënë jo. Mo mo kupto cilën pjesë ma repedon. Kur e di që gjysë zemrë së zinëzon me tjetër kom. Bon zbon edhe bon ama unë e kom go. Unë e di që je e trend karamele bombo. Karamele bombo. Unë e di që do e di që do po. Edhe unë e po po ti mës po gabon sen. Zemrën tëm të umbel tjetra e dismonon. 055 zemrës ty dën. 055 zemrës ty takën. 055 zemrës shtë dën. 055 zemrës tjera kanën. 055 zemrës ty dën. 055 zemrës ty takën. 055 zemrës shtë dën. 055 zemrës tjera kanën. Shumë e bukur amo. Nështë ta mune shme kon me mu me një kush që dëng. Së më nëhu me qështu që shune jem që shem t'it kom. Për momentin anas tjetën unë e muna me ljon. Nëse disponon me plone tjera harron. Kur unë e jo me tjetën ti për qashtet bukra kujtom. E unë e di që je e omel që kom milk me tomën. Lëve unë e zamën ta me kom si që ku shumë tomën. Mendo mire, cilu mire, shumë ma mire, mirë me mu. S'kin nevoj mu bo nervoz, ështir mu bo me mu. Para me ndësa mi sa bukur në dy kishim kalu. Fatin dër zotit ton që shtu ko ka shkru. 055 zemrës ty dën. 055 zemrës ty takën. 055 zemrës shtë dën. 055 zemrës tjera kanën. 055 zemrës ty dën. 055 zemrës ty takën. 055 zemrës shtë dën. 055 zemrës tjera kanën. 055 zemrës tjera kanën.